Nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, zoti Mendo Thaçi dhe miku im i pasur. Nderuar kryetari i Komunës së Tovës, doktor Sadi Bergjeti. Të nderuar qytetar të Llogjanit. Se po ndodhet si me shkue atje ku kom ne, e po i gjoj po të njojtit njerëz, e të njojtat ndjenja, ju faleminderit shumë. Në të tovë, na gjonë gjithë neve, e gjonë historinë tonë, e gjonë rrugën e gjatë e të fështinë, por e gjonë dhe vendosmërinë me shku gjithë një për para. Kjo do me thonë se i një të fortë, se i një të zëtë, se i një të vendosën. Jo vetëm kur është lehtë, edhe jo vetëm kur jemi mbledhur në detyra apo në punë ditës, por edhe kur kemi rrugë gjatë me bo. Nderimi që mos bo mu, e kujdesi që mos bo mu në kohën e ditë e mija të shtira, e vërtetojnë ato. Do të thotë, ju ato ditë nuk e keni pas vetëm për atë ditë, po kemi ndu ma gjatë. Edhe nderimi i sotëm që mbohet mu, me shpallën qytetarë në deri, e marë si nderim jo vetëm për sotë, po për gjatë për rrugën tonë. Andaj duke ju falenderu gjithë ju, për fasur se ju i qedhë. Ju e përtoj se nuk kam ju tërpnu asë jetë. Faleminderit shumë. Të nderuar bashkë dhe ta, ju faleminderit. Të nderuar bashkë dhe ta, nuk ka fjalë, fjali dhe periudha që mund të përshkruajnë densisht figurat dhe veprën e zotit Ramush Haradinaj. Të gjithë, të dëlori zotit Haradinaj, këta vlezrit tuaj kanë sakrifikuar orë me shi duke ju mbështet në momentet kur duesh të një solidaritet nda jush, dhe unë besojnë se këta sot meritojnë që juve t'ju kënë këtu dhe ju t'i nderoni me prezenset duaj. Me gjitha të, duhet të themi edhe një konstatim shumë të vërtet. Ju kujtohet atëherë, kur gjithë gati hoqën dorë prej nesh, kur e humbën besimin 2008-2009, Zoti Haradina e ka qeni vetëmi që ka pas besim të ju. Është e tepër që ta zgjas, më lejoni që ta thras Zoti.